Tashme që ndodhemi në kulmin e sezonit të verës dhe temperaturat janë shumë të larta, mjekët dermatolog bëjnë thirrje për të treguar një kujdes të veçantë për lëkurën, e cila është pjesa më ekspozuar e trupit. Sipas mjekës dermatologe Monika Fida, duhet evituar frekuentimi pishinave ose plazheve të cilët janë të tejmbushur, pasi kjo bëhet burim për infeksionin e lëkurës. Doktoresh Fida jep një sër këshillash për kujdesin e duhur në këto ditë nxehta. Një nga problemet madhore janë infeksionet streptostafilokokësike, infeksionet që prekin kryesisht moshat pediatrike që frekuentojnë plazhet e pishinat. Kjo që ndodh veçanërisht në plazhet e pishinat e mbi populluara. Gjëja e dytë është mbi ekspozimi në rrezatimin ultraviolet. Me gjithë sensibilizimin e madh të popullatës, përsëri ne shikojmë dhe vëmë re që në oraret e drekës, nga ora 12 deri në orën 4, përsëri plazhet e pishinat janë të mbushura plot. Gjë që do të thotë u rekomandohet dhe u të rriqet vëmendja këtyre pushuesve që të jenë më të kujdesshëm për ekspozimin në diell, rekomandohet që të riaplikojnë kremrat solar me filtra të lartë mbrojtës. Minimalisht filtrat duhet të jenë 30-50. Të riaplikohen çdo 2 orë, të riaplikohen mbas çdo larje ose djersitje profuze. Me ekspozimin e tepërt në rrezet ultraviolet që çliron dielli, shfaqet dhe rreziku i kancerit në lëkurë, duke përfshirë këtu dhe melanomën. Personat të cilët kanë një predispozitë më të lartë dhe një rrezik më të lartë për shfaqur kancer lëkure ose melanom, duhet jenë veçanërisht më të kujdesshëm ndaj ekspozimit në diell. Këto persona janë persona të cilët janë bjond, persona të cilët nuk marrin ngjyrë në plazh por vetëm digjen, persona që kanë histori familjare për melanomën ose kancer të tjerë të lëkurës, personat të cilët mjekohen me disa preparate imunosupresor, personat që kanë patur gjatë jetës së tyre kancer lëkure, janë më të predispozuar për të shfaqur probleme dhe kancer lëkure në vitet e mëtejshme gjatë ekspozimit frekuent në diell. Kujdes dhe më i veçantë duhet treguar për personat që vuajnë nga smundjet kronike të lëkurës, për të cilat gjatë ekspozimit në diell rritet dhe mundësia e përkeqësimit të tyre.